Përshëndetje të nderuar televizionist të Drita Televizion, jemi takuar sërish në emisionin e rallës. Sot në këtë emision do të flasim për një nga sektorët e turizmit që gjeneron dhe shumë të ardhura për vendin ton, pikërisht turizmin. Më saktë ndalemi tek turizmi kulturor, për të njohur pak më shumë mbi traditat, kulturën e një vendi, objektet kulturore më me rëndësi. Për të na folur rreth kësaj teme, kemi të ftuar sot në studio përgjegjësin e trashëgimisë kulturore dhe turizmit, pranë drejtorisë kulturore të qytetit të Kavajës, zotin Stefan Ajsotja. Zoti Sotja, mirë se erdhët në emision. Përshëndetje, ju falenderoj. Për t'ju bërë pak më të njohur dhe për publikun që po na ndjek, zoti Sotja ka përfunduar studimet në Akademinë e Arteve në vitin 1988 dhe ka ushtruar profesionin e tij në Itali, pikërisht në qytetin e Novarës. Atëherë zoti Sotja, përpara se të futemi në temën e përzgjedhur, dëshiroj të ndaj pak me publikun, para se të futeshim në studio, ju më that që jeni marrë në Itali me restaurimin e objekteve të kultet. Ajo që unë dua të di është si përfunduat në atë profesion dhe si e shkrit profesionin e piktorit me atë të restaurimit të objekteve të kultet. Po. Mendimi im ishte ky që me ikjen e Eksodit siç ndodhi gjithmonë me atë anije hypëm dhe ne dhe kërkim të një rrugit njëjtë më të mirë me andrët që kishim, me pa ato veprat e artit, ku dion, dhe i kte, dhe interesi ekonomik, pa tjetër që dhe shqipës, dhe në atë periudhë ne nuk dinim shumë rreth situatave jashtë venit tonë, por abash abash, pasaj fillum, u ingarnuam. Kemi fillu punë të ndryshme, po pata fatin me andë një shoku atë vetar atje, u prezentova tek një studio restauratorësh. Ai kishte nevojë për një restaurim të një kapele atje, një lloj, po thuajse një pjesë e një kishe të vjetër dhe fjalë mas fjalë pastaj më morën në provë dhe bëra një shablon në balt në fillimisht, pastaj nga aty e hudhëm në beton dhe ato me ekipin e vet pastaj e montuan atje. Dhe si duket kjo i pëlqeu atyre sepse i mungonte kjo lloj prekje direkt para nga natyra e vendos direkt në monument. Edhe ishte risi, sepse edhe ishin thjesht të pashkolluar nga kjo ana e arteve, ishin thjesht zanat qi, po si duket, unë pata pak fatë atje, dhe avash avash pasaj bënë disa punimet mirë, dhe më shërbeu ajo shkollë që kishë maru, që e përmenë të më parë, sepse duke njohë artin, ajo është pjesë e artizanit dhe shprehet kudo. Në çdo monument është pjesë mrenë edhe arti i Mirfillit. I bërë ato që kishe për të bëhë dhe më pasuan disa punë tjera. Kjo ishte një lloj shërbese që edhe unë përfitova, po edhe ato si ekip, si ditë, marrën dhe timrin e vetë restaurimit në Torino. Dhe avash avash pastaj, unë si gjithë shqiptare tjerë kisha andra tjera, mas disa vitesh, mendova të kontribuoj venin tim, se aty kemi lindë, aty janë rranjët, me shpresët se do... Pjesërisht, pastaj bëm ato që mund të realizonim të, se nuk është kolaj, por... Me gjitha të, mendova dhe fushën e artit ku mund t'i përkisja dhe... Ndalemi të kthimi juaj në Shqipëri, si që tam dhe për publikun, ju keni jetuar një periudhë kohore në Itali dhe më pas morët vendimin për të zhvendosur në Shqipëri, në vëndin tuaj. A e shën tuat dirë cilat janë disa nga ato elementet e artit italian që ju keni spikatur dhe me nduat të vendosni të jetë pikërish këtu të ne? Për është pak e përzirë kjo pjesa e vendosis të atyre stileve, sepse është ndryshëm nga kjo joni, ato kanë rinashimenton, kanë disa ndërthure tjera nuk i kanë si tonët, por pjesërisht më ndimoj sepse pata fatin filloj o punë pra një muzeu këtu në Kavajët në grafiku që në ato kushte që ishte besoj se edhe kontributi im bashkë me ekipin që ishim punonim aty, bom përthuj se një tjetërsim e vun pak në nrota, në nëshina, sepse kushtet ishin jo të favorshme. Unë atë që dija që kisha mësu atje privatisht edhe me anë shoqërisë edhe me anë të vendorit. Kemi lyer vetë, kemi restauru ca objektet, ca kemi marrë me profilin e kopshtit, me sistemimin e gjërave që të vinë të pak nocioni i kulturës, sepse aty është vendi që vinë dhe turistë, është prezentimi që i bëhet. Nuk e pashtë thjesht një vend pune, por ku mund të shërbeja, thjesht, andrën edhe aty mund të hesin për para. Duke se vazhdoj mirë kjo punë,
unë isha interesum të qoj për para dhe abash-abash fillum pasaj kërkesat me vizite në shkollave që jo se nuk funksionuan për para, por u bo pjesmarje më aktive edhe ne si vendor fillum me bo thirrje shkollave më shumë, e vun program më mirë edhe turistat pasaj fillum të vinin abash-abash, këshu shkon fjala, mjë në mas tjetrit. Por ne mendojmë që këte ta vazhdojmë shumë se sektorin e Kavajës, sepse duan projektet mirëfillta me agroturizmin, me pjesën kulturare që i kemi këtu, monumentet tonat Kavajës, janë pa tjetër një dëshmi e rallë për t'u pa përkatësisht stileve orientale apo kudion, po janë me shumë interese. Edhe kur vini thujet, që ditëshin nga kjo mënyra e thjetuarit, se ato këte kërkojnë. Gjenezën, ato nuk janë të interesu me pa vetëm anë bashkohore, por nga se vjen ti dhe qëfar të rësmenton ti dhe sa pjesmarës tje në artin kontemporan apo në kulturën kontemporane. Këto ide unë jam munduar gjithë kohës ti vendosja në punë e sipër, por jemi të knaqër sepse edhe kohë të funit tani ka filluar një loj progresi edhe nga ana e tyre grupeve ose kompanive të ndryshme të BES, të UNOPS-it, që janë të interesuar mas tërmetit, pikërisht për zonët rurale dhe për trashëgimi kulturore në Kavajë. Dhe është në fokus Kavajë, bashkë me artizanatin e vetë, që të jetë pjesëmarrëse aktive e zonës turistike që jemi këtu në Shqipëri dhe pranë bregdetit. Me gjithë se ju nuk u sistemuat në profesionin e mirëfill tuajin, puna aktuale që ju bëni, ju je kënaqësinë e duhur se me thënë vërtetën është një profesion një afisnik edhe kërkon dhe përgjegjësi. Pa tjetër dhe unë nuk jam të rëmfare kësaj, bile ka marrë me kënaqësi se çdo njëri kur ndjen pasioni, kur ka pasioni brenda vetës dhe është motori, ajo është zënafila e forcave dhe qonë pa tjetër në i rrugë shumë mirë dhe paka shumë, por je i kënaqur me vetë. Unë jam i kënaqur dhe e kam bërë me qef. Ka ndonjë lidhje me profesionin tuaj? Ka. Them se ka shumë, sepse edhe jam i bindur që ana artistike, pra përvoja, mund të quaj këshu që kam kriju në shkollë apo në praktikë, them se më ka shërby, sepse i pash gjënë konkretisht me vendosin, me ndryshimin e ambientit, me restaurimin e disa objekteve që jam dash me i bo dhe vetë, me i pa me të syun, sepse nuk i dinim të gjitha mirë, shumë gjëre i kemi mësu atje, dhe kjo ishte mesajin me i transportu këtu. Më hyri punë, më hyri pasaj edhe për vetë estetikën, duke parë muzet atje, risiti, kësolla këtu, vendosjen thjesht, eksperienca, edhe si të qëron jam dityru me folë aty pranë turisteve, edhe do t'ja thoje sakte edhe shpejt, se njëzit janë todhë, nuk... Themë se shkoj mirë, pas taj ndolli ajo i tërmeti që u plasarit muzeo, ose u rënu pjesërisht, na erdi keqë, mu më duke sigur u put një pjesë e trupit, ishte bës i shpi, po... Zoti Sotja, ju keni përfunduar studimet për pikturën e thamë dhe jeni specializuar për tekstile. Specialitetit tekstilit. Qëfar lidhje kanë këto të dyja me punën tuaj aktuale? Ja me fatë e përsëris që ky muzej etnografik që ndodhet në Kavaj, po flasë më shumë për këte pjesë, i shërbeu direkt, sepse të gjitha motivet populore dhe jo populore që ndodhen në muzej, në objektit e punimeve të baltës, të bakrit, tekstilit, janë të parnishme dhe të gjitha motivet në i kemi studiu në shkollë, nga më e theshta, nga më natyra dhe se po ato qërkullojnë, i marim, i stilizojmë, pra mu dukë një fush shumë kriju, se bile mendova si kur këtu mund bëshë dhe artin e duhur, pra transmiton vlerët edhe kontemporane, se merë një motiv atje, si që është nga kukësje, nga Kavaja, ku dihun se janë të ndryshëm, edhe fillon e abstragon. Mbrande kishtë një andër që kjo mund më lindi me një artë abstrakt, sepse është një basë nga zgjeje nuk lindas. Që që mendova që është shumë me vlera. Ja mundu edhe vetë që nga anë personale, disa nga të objektit, bile unë i kam në studien time, për thuiset vizatuara, marashtu edhe, po i transmitoj në pritit e një ekspozita, po më ka shërbi shumë, sepse bëjë dhe atë kalimin, shpjegimin, shoftë ca objekte që janë shumë të hershme, 300 vjeqare, ku duket
duket shumë thjesht edhe bukur ajo mishteria e popullit, e tyre durve të dëshmitarve tona, që fillojnë e abstargojnë atë lulën, atë zemrën, atë zogun, kaq bukur me filigram, sa që të habit. Edhe unë e quaj si ato duan marrë një nga një dhe duan vanë me korniza. Edhe pse jo mos i çojmë e shtetit me këto instancat e ministrisë, pasaportet i kemi, të objekteve mund t'i lëvizim. Cilat janë disa nga objektet në qytetin tonë që mund konsiderohen monumente kultura? Kavaja ka 14 objekte që janë të regjistruar edhe në Tiranë, pranë qendrës kulturore të inventarizimit dhe institutit monumenteve. Nga këto 14, jo të gjitha janë të kategorisë parë. Pjesa tjetër është e dytë dhe e tretë. Po marrim me radhë disa nga këto më kryesore të kategorisë parë, marrim fillimisht Muzeun Etnografik, që daton nga fillimi, nga fundi i shekullit 18 dhe fundi fillimi 18-s, fundi 18, fillimi 19-s. Para rreth viteve 800-805 kemi këtë ndërtesë banesë urbanistike, arkitekturare shumë e bukur, e stilit pothuajse ka dhe ndikim pak otoman pothuajse, por karakteristika e tyre viteve në Kavaj kanë qenë shumë të tilla, por këtë zgjodhën ato përfaqësuesit e Institutit Monumenteve në 71-shin kur bëhet muze, sepse ishte veçantë, shumë e bukur, ka një histori shumë interesante, ishte një baba që kishte dy fëmijë, dy djemë dhe të dyve i la nga një shtëpi, afër e afër, dhe po ta shohësh konfiguracionin, duken si kra të dy, njëri ka krahun e majtë, tjetri edhe shumë e bukur, simetrike edhe orientit edhe është dashur 7 vjetë për ta bo, si mas të dhënave të familjarve që kanë banuar. Më i kanë thanë edhe unë jam i detyruar t'i them këto me dashamirësi të gjithë, sepse ekonomikisht fillimisht janë bërë dy dhomat e para multifunksionale, pastaj më vonë kur rritet ekonomia fillojnë e ndërtohen dy anësoret me katë të ngritur, me ornamente më të bukura, më ashtu se fillesa. Atëherë, pastaj kemi portikun e xhamis Kubelie me kolonatët e vetë të gurit, të gdhendur të stilit korinthik. Kanë ato realet anësh, shumë i veçantë, shumë i bukur. Luan pak kohë nga ajo e tembeut të Tiranës, nga shkrimet që kam lexuar, 6 muaj apo 3 muaj e para apo mrapa, po i njëti stil, pikturume me motive florale, brenda, nuk është ma, në vendin e saj ndërtohet një tjetër, mas në 90-s, me fillimin e vendosjes fesë, por është e veçantë, sepse ato janë shumë të vjetra kolonat, dhe ka një përbën një asambl dhe me sahatin e qytetit, pra ka një orë aty afër, bërë nga bej oltunët, që janë shumë afër njëri tjetit dhe duke se kur flasin nga anaj, është përbën një asambl, aty post janë dyqane, të qytetit kanë qenë 200 dyqane, tregtie ose zejtarë, ku dihun, dhe në atë periudhë, para 200 vjetësh, ka qenë një qytet që vlonte tregti artizanati, kanë ardhur edhe nga Tirana, Bakërgji, ku diun, sepse kështu ishin zonat e paraafërt të fshatit dhe bënë tregti ndigjele. Edhe mori hov, ka marr hov, ka pas dhe planimetrinë e vetë qyteti, si të thuash pazari i vjetër, kështu quhesh atëherë, kemi edhe skicat vjetra. Pastaj kemi një kish këtu në fshatin Qet, e shekullit 13-14. Meksi ka bërë një shkrim, është shumë interesante, kemi pranin e freskeve të vëlezërve Shpataraku, 850 rrëth këtyre viteve. Por është një kishe veçantë, sepse është paleokristiane dhe pëthuj se i përket periudës gotiko-romaniko. Pra, shumë e lashtë nga shmendojmë ne si ortodoks, se mori vullin ortodoksën në fund, por është katolike fillimisht, si kishë. Në tuket nga kolonat e gjatat, stilit që ka, unë i lezoj shumë mirë dhe shokët e profesionit mi kanë thanë bile restaurator, që është shumë e bukur si kishë. Është restauru, falë kësajt, kër shkojmë i vizitojmë, shofim edhe
anës që është mbuluar me, me tjegullet rregulluara, me, me... Por nga brenda ka nevojë për punë, sepse ato janë piktura me vlerë. Kjo i përket pastaj... Zoti Sotja, për të bërë një ndërhyrje, ju tha që kemi të pranishëm ndikimin Osmanit. Momentin që pjesërisht bëjmë një këpop, pjesërisht bëjmë një krahasim ku ndryshojnë nëse janë të ndryshme kolonat e xhamisë me shtëpiat, me ndërtimet në drasa në shtëpi, është e njëjta apo ndryshojnë? Jo, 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 nuk kanë lidhje fare, nuk kanë lidhje fare, është stili hershëm bile këto kolonat të që bëjmë pjesë të arkadave të xhamisë, nuk dihet me saksi se nga kanë ardhur, sepse kur thua stil korinthik është një lloj stili që helenistik, pothuajse janë marrë nga Bregdeti, flitet kështu, nuk e kemi të shkruar, po kanë ardhur nga një vend tjetër, nuk e di se kur. Edhe janë përshtat, por nuk kanë lidhje me stilin otoman, pothuajse, nuk është tjetër stil, kurse prania e pastaj e motivit dhe ndërhyrjes është ndryshe me drurin më shumë dhe me me qërpicin, me sovanë e bukur që bëjnë si që është muzeu ose shpia e lushve që ju duhet të përmendim pak bashkë më vonë. Dikimi nuk është 100%, sepse është dikim grek ajo e Korinthit, por stili tek muzeu i kolonatëve ndihet, sepse është ajo hapsira, hajati, themi, aji hajati është të qënë direkt tek ato tempjetru të hershme të Romës, të Cezarit, që këshu i kishen ato me hapsirë, që flistin për para, aty bësh një debate, ose ato shpite e tyre generalve të tilë konstrukcione kanë pasur. Me shesh pushime, të mbuluara nga shiu, dhe duke se është njashme. Dhe është interesante sepse edhe ato kanë marrë nga njëri tjetrit. Të gjitha ja këto rrymat, orienti, bashkë me stilin europian të rilindjes apo tjetër, kanë dhënë, kanë marrë, nuk është shumë e veçantë. Mund të ketë në indikim tek ne, ato persianët e dritareve, po ajo kishte një qëllim në vetvete, nuk ishin kot, pra ishin utile, do më thanë, kur bëhet një diçka, edhe shpjegohet në mënyrën praktike. Për shembull, ato griljatët janë për t'u parë nga jashtë, po ai personi që është brenda nuk duhet shihet. Por funksionale atëherë kështu funksiononte, po kam bukuri se janë bërë me mishtri. Ok, për të vijuar me objektet e tjera? Atëherë kemi edhe një objekt me shumë rëndësi, quhet Kriporia. Ndodhet në fshatin Karper, është e këtyre viteve 400-500, shumë e bukur, por është në gjendje të mirueshme dhe plus tërmeti pasaj e ka rrëzuar shumë keq çatin. Na vjen keq, shofim se çfarë mund bëhet nga kjo anë, sepse duhen bën vend plerat, shumë e vjetër, e bukur, i përket Ministrisë Kulturës ta vendentojnë, ta vend për edhe në projekt, se si mund, duhet për mua, duhet vetë zëvendësohen, se gjëna, sa më shumë t'i lesh këto monumente, ato më shumë rënon dhe shpenzim dhe më thaja, edhe qa dhe i të rëgën brezit, tu është problemi. Kemi pastaj, një ura është ura e Bukaqit, ajo ura e viteve 3-400, është në gjendje jo shumë të mirë, por mund punohet prapë, ta sistemojmë, ne kemi projekte edhe këtu ku punojmë, kemi bërë disa projekte për ndryqimin e këti monumenti nga poshtë, të vend disa kanjë dhe hekurit, shohim si qëmë, ta evidentojmë të monument më shumë, se do shduken, do prishën. Me sa kemi dëgjuar përballë në Muzeut Etnografik, është një shtëpi shumë e bukur me vlerë arkitekturore. Ç'mo të na thoni për këtë? Kur erdhën ekipi i UNOPS-it për të bërë ato kontaktet e para pranë muzeut, unë e ndjeva si detyrë si qytetar i këtij qyteti, mendova që ta shpëtojmë dhe të bëjmë pamundrën dhe i adresoj me i pa, sepse rastin bënte që herë më herë ta shikoja nga brenda dhe nga jashtë. Po me sy unë artistik kam pa ca vlera që nuk i kam pa kërkun, vetëm me disa shpi në Gjirokastër apo në Tiranë, të shpi e sa të pashtë Toptanit ato ish. Dhe janë me shumë vlera me ato afreskët e bukra, me ato motivet e luleve, një metroshe rreth e qarkë, unë jam çudit si mund të rriti monument kështu
Megjithatë, ja kanë bërë ditur edhe këtyre grupeve, shoqatave, i ka ardhur shumë keq që është një gjendje e tillë, por na kanë thënë që po të ishin projektuar që në fillim, sepse ato në bazë të projekteve hedhin fondet, por e kanë marrë shënim edhe unë shpresoj se ato pa dhënë fjalën, inshallah na ndihmojnë ta bëjmë se është dy kate e bukur, është më herët sepse se muzeu etnografik, po përmanu dhe vlerë shumë bukur, ne mund të restaurojmë atë, mund të bëjmë një kat muze historik, një kat muze etnografik, mund të bëjmë lëvizje shumë bukur, një klub artistik, ku dhe unë se çfarë frymarrë merë lagja, dhe turistët dhe të bëhë si një tip, ku dhe unë me suvenire. Muzeu etnografik për nështrojt një restaurime, a ishën ne duan të tim, bëse dhe publiku është vlera e investimit, edhe çfarë benefitesh do të sillë qytetit Kavajës ku investim? Unë them qyteti jonë është me fatë që ja rritëm kësaj dite, jam koshjent, sepse e kam parë vetë, në zgjende ka qenë, tërmeti e shkatëroj, përthuj, se nuk edhe u dëmturan. I po të vite ke i dhe për objektet, se kur i lenë në gjendit tilë, që kushtet atmosferike bëjnë vetën. Marin për shembull ujërët, ujërët po fillon të qatia, do bi poshtë të objektit, të këllymi, apo një vazo e bukur, apo një këmish, shumë e vjetër, të vinë të keqë edhe unë mënojësha me sistemu, me mënyrën time që donë që fati pasaj pruri këta investitorë, që ne para parkisht kishim bërë kërkesën për Ministrinë e Kulturës, ato erdhen, na e panë gjithë punën që duhet bërë, por unë do dhe këtë moment i dytë pasaj që erdhen këto dhe në shpëtuam duhet edhe kanë një sasi fondësht mjeftushme, gati për 1 milion euro shme sa di unë, po jo thjesht për të vënë vend vetëm si godin muzeun etnografik pjesa e dukshme, por edhe nga mëra pasaj, në favor të muzeut, do të bëjmë një ndërtes dy katë që një katë nëndeshëm dhe një katë sipër, për të mbajtë për magazinimin e objekteve, se nuk do ekspozohen të gjitha si tip magazine, do bëhet më me kujdes, do ekspozohen disa, ato më të mirët, më të bukrat, një e dyta, do jetë digitalizimi. Një gjë shumë e mirë kjo, sepse do për unë ko. Çdo dhomë do ketë nga një panisje elektronike, ose një ekran televizioni me touch, që shumë mirë vizitori mund të preki, mund të shohë, të lexojë një historik, mund të marrë një objekt, mund të deshifrojë zbërthimin e një motivi, që këto dhanët i kemi çuar ne para një viti. Kopshi do jetë shumë i bukur, do jetë si qështë, por me sistemin e ujrave, me vaditjen, mirë mbajtjen. Edhe një gjë tjetër që them se e shumë pozitive, edhe për vetë bashkin, edhe për qytetin, të ardhurët do vinë edhe nga muzeun, do bëhet me pagesë, si që kanë gjithë qytetet. Por do jetë pikë referimi, sepse do zhvillohen, organizohen mrapa kësa ndërtese, ku thashun të ka i kati si përmë që do imitohet me kjerpich, do e bëhen zyra, mund bëhen një mbledhe shkenstore, mund rrifën debate nga qytetet tjera, nga muzet, këmbime, rreth, diskutohet një objekt, një material, do jetë shumë mirë, do jetë hapsirë. Plus që edhe jo lagja dhe qytetit pëstaj ka interes. Turizmi do jetë shumë i malë, që gjak ishte fillu, thajme që do shpëtojmë, do jetë shumë e bukur. Nëse unë visi një qytetare tjeshtë dhe vizitoj muzeun etnografik, cilët janë disa nga elementet që mund qeja aty, objektet? Të gjitha. Aty gjenë që nga fillesët e saj, që nga mënyrët jetuarit, ato pjesët e ngrohis, pra shohim shohim mënyrën se si kanë fjetur, mënyrën se si kanë jetu, si kanë ngërën, pranin e dhomave ansore. Ata kanë përdoru musandrët, brezirin nuk i di që farë janë. Musandrët janë disa të lape që janë në murë, që kur i mbëllë, ato duken thjesht nga anestetike si do lape, për në brenda përfajsojnë, mbajnë... Ato kanë shumë dëshirën, për jem të gjitha, jem djepin, jem objekte të ushqimit, objekte për, ku di unë, të gjitha, qëfar gjitha, për zjarin, për ndryqimin, kandila.
Plus që kemi një fat që në ka ndodhë edhe një lojë ardhe disa objekteve nga Shkodra, flitet shumë kohë për para, pra në vitet e para të hapjes, një nga dur si një, një arkeolog Vangjeli Toçi ka bërë të pamundurën që të hapim të edhe është bërë bile i nismëtari për të hapur këte bibliotekën e Kavajës edhe në Durrës edhe muzeun. Edhe ai ka pas me vete një lloj arshive të disa objekteve shumë bukur që ne i majmë të rralla. Që ishin në Shkodër, nuk e di se si kanë ngelur ende, po kanë etiketën, kanë edhe i ngeli Kavajës. Pra ne në Kavaj nuk kemi vetëm të Krahinës tonë. Kemi edhe këto të Malësisë, nga Ishmi e këtej, por edhe ato që janë shumë bukura. Është një thesar, kemi Gjubleta nga Shkodra, nga Mati, ato jo kot. Është fat që i kemi ne dhe i ruaj me fanatizëm. Janë të digitalizuara të gjitha, me secili objekt ka pasaportën e vet. Pasaporta do të thotë pra foton e secilës prej këtyre objekteve, të dërguar në institucionet përkatëse, në qendrën e monitorizimit, i kemi edhe ne, pra edhe fizik, edhe digital. Produktet qytetit ton, Kavajës, ka? Po, pa tjetër. Ne kemi pasur një poçeri në Kavaj, kjo në kohën e mbretit Zogt kam dëgjuar, ose pak më vonë, që ka qenë funksionale dhe ka fillu me disa artigjan qytetit, pikrisht me këto poçar vendas, morën familit e tyre, ose farefisin, dhe kështu e mbledhe, dhe kanë fillu atë edhe, punonin atje, avash, pastaj, u bon punishtet më dha, dere sa në kohën e socializmit, u bo fabrikë. Kështu ka qenë edhe për Bagrin artistikën, ka qenë një artistike në Kavaj, e njëta situatë ka ndodhë me këto familjet e vjetërë që dinin të rihnin Bagrin mirë, u mblodhën, u hapë të punishte, u bo me shumë famë pastaj dhe të gjithë eksportoheshin. Aty ka e brika, ka ku dihun zbukuri more, por shumë bukra. Edhe mund vjen keq që kjo ka ngelë këtë tradite pa, sepse brezi rriteshi nuk pa e merë dot këtë për Shqipër. Me gjithë që ka fillu një revizje nga këto shoqatët që përmenda nga BE-ja, edhe unë jam kontakt bashkë me ekipin tonë aty ku punojmë që organizojmë disa objekte me imbledh këto artigjan, me pages, ato kanë një lloj sistemi se si do, që të mos harrohet. Pra ti marim të ri, ti vemë punë, ti afrojmë diçka, zanatin, ta marin më rahjen e ku diun endin për gratë, edhe të bëhen, të vinë aty, një dhomë do jetë për këtë punë, të flasim, do jetë një etnografe, që do zgjedhë motivin e që thëmë që shërben, plus një piktor, nëse do jem unë apo një tjetër që mund të marim një motivë dhe të qëjmë tregë, është puna këtu dhe një të bëjmë kohë, të shfrytëzojmë. Edhe reklamime. Po pa tjetër mund bëjmë gjë moderne, jo thjesht një qëllim, një shqiponjë, këto e dim, por bëjmë dhe gjëra tjera që një huaj mund bëjmë një porosi, ku dhe unë një portret, këto bëjmë material pasaj në bakër, apo në pranë rajë, ose në qëllima, dhe do të bëjmë pa mundërën edhe do kemi nima. Ka akoma qyteti jonë artizan? Ato që janë në shumë pak, kjo është një e vërtet, edhe për ne janë të interesuar këto qarqet e shoqatave që të ndihmojnë. Them se do të punohet, po bile ne kemi menduar bashkë me UNOPS-in që në muze, në pjesë të saj të disa dhomave përkatëse, mund bëhet edhe një lloj eksperimentimi ose një punë me orë të caktuara të këtyre artigjanëve që të na bëjnë anën demonstrative që kur të vinë shkollat apo turistët të shohin aty se si mund punohet, si nxirret një vazo nga ajo lloj qarku i thonë ato, apo një tezgja, dhe e aty për t'i parë konkretisht e ka nevoj, duhet t'i shohin, ato e pregin, për nuk e dinë si punohet. Kjo fakt do t'jetë një që shumë interesante, do jetë shumë interesante, do jetë pikë referimi. Shpresojmë të do kohën e vetë, por pa tjetër. Kam se do jetë bukur. Mendoni se është ruajtur vlera objekteve që përbëndi historinë në vendet? Unë them po, por ka pas nërhyre për t'u restauru një pjesë për tyre, por do në shpëtojnë këto organizatët, po punojnë shumë dhe po investojnë edhe për restaurimin. I kanë marë për sipër që do restaurohen gjitha. Tashmë dihet që mirëmbajtja e monumenteve të kulturës nuk është kompetence bashkisë.
Mendoni se vonesat për restaurimin e fondeve dhe vlerave historike çojnë në degradimin e objekteve, për shkak të mos ndërhyrjes në kohë nga institucionat? Nuk diskutohet, unë e përmendëm pak a shumë, por sa më shumë t'i lesh, aq më të vështirë bëhen, sepse humë originaliteti, ndryshë kja ku dhjun janë materialet ndryshme, një thik, një shpatë e vjetër, e filan sheku, e filan... Por, e rëndësishme është të prekën, të kapen këto, se po i le ato, marajnë. Atëherë, bashkia, vendori, ka për detyrë të është në përëndësi të bashkisë, objekti, por anën pasaj të investimeve e ka shteti, e ka Ministria Kulturës, por ne edhe mund të kontribuojmë. Me dëshirë, vendori mund të kontribuojë nëse ka mundësi, mund një sasi, por ato e kanë për detyrë. Do në urgjente gjërat, të shofim të shi, sepse ka dhe objektet kategorisë dytë, ka vaj, disa objekte shumë bukra, që kanë ngellë mëshirë të fatit, po do punojmë, do shofim që do në duhet në ca fonde. Qyteti Kavajës identifikohet me sahatin. Që mund të në thoni për këta? Po si gjithë qytetet atëherë në Shqipëri, në Tiranë, Durrës e ku di unë, Vlorë, prania sahatëve ishte një lloj mode marrë nga Perëndimi dhe fillum këto qytetet. Edhe ishte pikë orientale, por kjo e Kavajës më duket e veçantë. Është ndërtuar mbi një shkamb, jo thjesht. Kjo e bën interesante. Edhe është e bukur me atë burin e shtufës. Ka pasur një orë diellore, prania saj duket, por nuk janë mekanizmat funksional. Ajo është zëvëndsu me tërmeti që ka nolla atëhere rrëdhë viteve 75-70 u rikonstruktu, u bo një ndërhyre dhe pjesë e fondit, si përmja, se nuk ka qenë orë, u bo orë, ka qenë thjesht një kube dhe një këmban, që orë e djelore funksiononte, rrezë e dritës hynte tek një pik, aty të guri i rrethit edhe binte orën të këtu, ishte mekanizm tjetër, por u zëvëndsu me orët me mekanizm kështu pasaj, si që bon. Është e bukur se është në pikën më të lartë qytetit, edhe shpresojmë, ne kemi bërë të vizitushme, jeshtë restauruar, ishë nështu restaurimit, para 2-3 vjetës me sa më i mendun, edhe është bo bukur tani, sepse edhe atë e pak dëmtu pak tërmeti, ujret e shiut, ishë në dëmtu edhe nga jashtë, shkala brënda është regullume totalisht, me dërrasët të mjerët, mirëfilta, edhe nuk, përbara nuk hypesh dollët, pëse rëzikohesh. Tani mund të hypesh, mund vejmë edhe ato pediskopët me pa. Djesë nga kush është kryuar sahate? E shkruar kështu, e vullosur, nuk po ka autor, ka historian të qytetit, është profesori Fati që edhe ka kushtu një libër kullë dhe sahatit, fletë për kullën, fletë për... Kanë qenë 2-3 mjeshtra vlezër që dikur, nuk e di nga i rrethin afer, kanë punu këtu dhe i ka të rrethu si mister, ka që bukër është bërë sa që nuk jetojnë ma, po... Nuk e di me saksi këtë loj... Se di këtë dhënë, është saktë, po... Profesori Fatin, masa i din më mirë dhe nuk vetë duhet në zjarë se si është historiko, nuk... Me gjithat edhe unë të njëtë në opinion daj, me ndështë është një nga gjërat më të bukura, jo vetëm vëndin tonë, për krasuar edhe me shumë qytetet Qipëris, nga objektet më të bukura. Është i bukur. Është i veçantë, sepse, thash, është më ingritur i binë sy për herë nga largë. Edhe fakti që ju ta që është ngritur mbi një shkëmb, është... Edhe aty janë zanafilat e qytetit, dhe tyre xhamia, 1735, aty është sahati më herët, 1780, përbën atë asamblin që shikon një gjë, shef dhe tjetërin, kjo është bukuria, janë afer, janë... Zotë Isotja, si që thash dhe më parë, nuk është në kompetencën tuaj të ndërhyrje në monumentit e kulturës, por janë vënëre disa ndërhyrje në riparimin e shkronjave të bustit dhe dëshmorit, qytetit Kavajës e Ndritsarës. Keni pasur probleme nga Ministria Kulturës për të ndërhyrje? Jo, absolutisht. Bile nuk ka të boj fare, sepse ato janë bëhet fjalë me sa unë jam korend, sepse ne kemi bërë dhe porosin, po u vonuam dhe filluam të apërqedojmë pëse. Ajo nuk prek fare të pjesën e vlerave të kulturore që përmban monumenti, sepse kanë statusin e vetë, nuk mund të prekësh, nuk diskutohet.
Po tek shkronja dhe është një vendosje mekanike, ato janë shkronjat bronzi, hiqen dhe vijen, sepse dihet që do, një ditë do prishen. Nuk kanë bënë me një formë absolute të bukur që ti e nuk e zëvëndëson. Ja, ja, nuk përbën asi gjo fare. A, ndërhyrja pastaj tek bustet, tek kokat pra, po flasin pësu, aty do specialistin për katës, o autorin, ose pranin e restauratorit, që të miret me pastrimin, me... se ka solucionin e vetë. Pjesërisht të dëmton, pastaj pjesërisht... Atë nuk mund të bëjë kushdo. Po te germët nuk ka... Se është problem fare, mund të prishë edhe një plak poshtë. Bazamentin e do të ndryshojmë, do të vesh të re. Ajo është pjesë nuk ka të bëjë fare me prekin e vlerët. Shkronjë dhe absolutisht. Në që sërë i këthemi, pak më përpara në bisedë, unë e thashtë edhe për publikun që ju keni përfunduar studimet për pikturë. Ajo është profesioni juaj. Mendoni se në ditët e sotme, mund të arrijet sigurohet një mirëqenie, një jetesë, vetëm me profesionin e piktorit? Njeriu që ka pasion, shkon përpara. Kjo nuk diskutohet. Po, donë edhe vullnetin për krah, duhet të jenë të dyja. Puna dhe vullneti çon para. Por është nga zanatet e vështira. Ktu ku jetojmë ne nuk është kaq e lehtë, bile edhe jashtë. Ose duhet të jesh fat, ose duhet të punosh shumë dhe të sakrifikosh, është sakrificë, arti sakrificë për dalë ti ku don. Por mua është e vështirë sepse mungojnë edhe hapësirat ose më thon vendet e punës. Dikur kanë qenë sepse ashtu ishte koha, por tani janë më të vështire për të punësu. Edhe që të bësh artë, është të vështire, du të përpijesh vetë. Se di, nuk e marë përsi për ekonomikisht, artisti do vuaj me lek dhe pa lek, nuk të se dim, por... Në ato kohë, kundoshta edhe mjetet nuk kanë qënë ashtë sofistikuar sa ditët e sotme, si a rinë ndërtimi i objekteve apo i formave të ndryshme? Po, çdo epokë ose çdo kohë kishte ato mënyrat e veta. Njeriu i gjen ato, janë rreth vetes mënyrat e të punuarit, të ndërtuarit. Me mjete rrethanore, me skelet drunjta, me... Po ato që janë sot, por në mënyrën më... Mjete rrethanore. Po ta them kështu me... Pra, është e njëti sistem, vetëm është më i modeluar. Për shumë, vingjat nuk ka pas, por ishin me sistem litarësh, me karukula, me mënyrë tjetër të bëhen që se zbon, por janë bërë, fatë të tërgonë. Si arje për shumë të përqoj forma e një briku thjesht? A, këtu, pak jo, ato janë mjeshta që të rëzhgojnë zanatin, nga prindrit e tyre, nuk është kolla që të hysh një zanat tjilë, të që është dherin fund, marrësh atë vullën, atë etiketën që, ajo, do në kodë, do në eksperiencë, du të njofësh materialin, pastaj ajo forma vjen vetëm zakonisht përsëriteshin format. Siç trashgoheshin për shembull një ebrik apo një vazë, bash ka pas dhe inventor ose krijues, ka arti xhan që kanë kriju dhe vetë, por kush e din se kush janë? Kanë bërë forma të reja, i kanë, po nuk ne kemi vujt nga ajo pasqyrimi i një objekti, s'kemi pas atë kulturën artistike që e të firmosurit. Pra, nuk dim, kemi vlerë, por nuk kemi emrin poshtë, kush e ka bërë, si, qysh, tek. Pra, në mungon, nuk e kemi pas të tradit. Firma. Po, krijime ka pas, nuk diskutohet që kanë bo. Në që se ne bëjmë një krahasimi disë artit në Itali dhe artit këtu të ne, që është një gjë që ju spikasni në artin atje dhe këtu? Po, të shi artin këshu... Një element karakteristik. Të shi art për art është e vështirë këshu për të përgjigjur saktësisht, sepse ka rryma shumë. Lidhje me profesionin tuaj. Ose tek restaurimi. Atëherë, mund të them dy fjalë, thjesht ne jemi me fat që arritëm kësaj dite që të ndryshojmë ato mekanizmat e artit dhe u shliruam, sepse kishim një lloj skematizmi në art. Na thuash që duhet bërë një diçka kështu dhe do ta bëje. Tani i lirë, kjo është gjë e madhe në kohën kur ne ishim produkte sipër në shkollën, nuk në lejon të njëri të improvizojmë, të shofim me fri moderne, gjërë të abstragojmë. Ja shtu ishte, kurse sot janë të lirë, sot janë të lirë.
Me ardhin e sezonit turistik u vëri një numër i lartë turistësh edhe në qytetin tonë. Cili ka qenë realisht interesi i turistëve tuaj për edhe vendas? Dhe me objektet e kulturës. Ato befasohen sidomos nga veshjet tona. Veshjet që kemi ne si popull janë me vlera të mirëfillta dhe shumë bukura, të papërsëritshme. Unë nuk i kam parë të gjitha të vendeve tjera se nuk më ka dhënë rasti, por jam i bindur edhe nga sa kam lexuar, kam parë që shkrimet tregojnë Bajroni, ku diun kanë thënë fjalë të mira për artin ton, për gjenezën, për vlerat e veshjes. Them që është sukses i madh. Shqiptari e ka pas gjithmonë traditë atë nxjerrjen e elementit zbukurues. Pra mund lënde një gjë tjetër mangut, por ama në një ceremoni apo ku diun në një festë, në një shtu bandit pamundur për ti. Dhe kjo është një nga ato vazhdat që janë rritur vlerat, i kanë rritur me fanatizëm. Janë me shumë vlera, janë bukura, janë prania e arit, janë, po diun, duhet i shohësh konkretisht, ato mrekullohen. Ato thon prekën, shitet, nuk. Do të thënë interesi i turistëve tuaj është realisht më i lartë se edhe mënyrat e jetuarit, po edhe mënyrat e jetuarit janë të interesuar ta shohin si kemi ne, si kemi ku kemi fjetë, si kemi ngranë, si kemi... është ajo që përmena pak më parë. Ja pse shërbejnë muzet, është ajo gërvishja jonë, është gjurma. Do të mirëmbajmë. Kemi ne mjaftueshëm artizan që të mbulojnë gjithë prodhimin e tyre, ndoshta për interesin e turistëve? Unë them se pjesërisht po, po duhet me punu shumë, duhet me inimu këto artizan, sepse ato tregun e shqitjes e kanë vështirë, edhe vetë dikush nuk lufton, se edhe duhet luftosh në kohët e sot me këto, me telefonat, ku diun me digitalizimin, do kryosh vetë planin e shqitjes, do kryosh vetë ekonomin, nuk çdo gjë nuk vjen gati. Neve akoma s'kemi fillu me gjetë tregun kështu, por... Në prodhimtarinë e artizanëve, vjen rinë ndryshime për shumbull të krahasosh një element prodhuar shumë vite më parë? Njëti element prodhohet dhe tani? Është po i njëti, ruhet atë intensiteti? Një profesionist e gjen ndryshimin. Profesionisti, pra ai që punon e gjen vend direkt, sepse shef mënyrën e ngadalësimit, nuk është ajo shpejtësia, është ajo... A i latimi i bukur që i bën, e prek me dorë baltën me ngrohë, është material, a i e dëshoron baltën, nuk bëhet me... Ndjehet ajo mënyrët shpejtuarit, veprimit, se si punon, elementet, atëhere kanë qenë shumë të përnishëm, sot i hekim, ose i bëjnë komercial më shumë, se sa ashtu si që kanë qenë, bëjnë ndryshime, për mu njërë. Si arrije i përqimi i formës, tek gjithë njësoj? Po, është zanat që mësohet, është zanat që mësohet, dhe është aja si puna edhe ata që bëni dikur, që bëni këto qilimet, për shumë si gjatët, kishin të sa shablone edhe në basta sa hesin, si që kam bërë për para e bëjt tjetërën. Kryimi, thashun, nuk është vështirën, artigjanët nuk e kanë bërë vetë, me kodë gjatë është kryu ajo, pas taj mënyra e punuarit individualist, por kam bërë vetën për sëritje, për thuj se. Si që ka qenë bërë, rralë bëhen ato ndërhyrjet. Në të sota mendoni se qytetit duhet bëjt diçka që të tërheqë turistët ose dhe qytetarët vëndas për t'i bërë të tërheqen pak më shumë drejt turizmit kulturor, për t'i njohër më shumë, për të reguar më tepër interes? Po punohet dhe me këte planin e këtyre, planin e UNOPS-it, ato kanë themel edhe këte programin e që të zgjedhën disa zona. Për shemblë, ku di unë tjareve në Karpër, atje ku është prania një objekti, që është kryporja, ose të gjemë një bujtin, një gjë që ka tradit, një prodhim, t'i mbështesin, ato paguen një vit, dy vit, dhe sa t'i t'marsh emrin, edhe t'vazhdoj pasaj bisnesi. Po jemi në punë sipër dhe është në program, është në projekt kjo për të zhvillu Kavajën. Po duen bërë këto infrastrukturët pasaj, prapë edhe këto janë për t'u bo, por duen kohën e vetë, të gjithë të vjonë. Do bëhen, po... Duhet më te i përndosht të bashkëpunim? Fem se po. Oke, ndalimi pak tek dëshmorët. Ne dim që ato ndërohen me homazhet ndryshme, kurora me lule.
Ajo që unë kam vënë në fakt është mungesa e memorialit për dëshmorët e qytetit të Shkodrës. Edhe megjithëse nuk dihet numri i saktë i tyre pavarësisht përpjekjeve të historianëve si Xhafer Xhihani, Zydi Shehu apo Rifat Hoxha. Keni ju si drejtori ndonjë projekt specifik për t'i nderuar ata? Po, po. Edhe mendoj që duhet bëhet patjetër. E kemi diskutuar me drejtorinë sepse kjo prania e këtyre e dëshmorëve të Shkodrës ka një vul atë dashurie për Kavajën, kanë shku vullnetërisht mbrojtjet e qytetit. Edhe janë mbi 200 e sa persona që nuk janë të shkruar. Saktësisht duan para pasaj disa mund mungojnë se s'kemi dhëna, por mund bëhet shumë mirë një monument diku qytet. Do të gjejmë vendin, po mendohet. Emi bërë ca skica për të inkuraju këtë problemi, se si do bëhet me tender apo jo, do shohim, por do çun vend, do bë, ato do ngdhen, ato emrat e tyre të qytetit është do bëhet patjetër. Një obelisk, nuk e di çfarë mund të jetë, ta shohim. A një monument, a dy dura që kërkojnë diçka, do ta shohim nga ana artistike, do bëhen konkurse. Po do bëhet patjetër. Patjetër, nëse rikthehemi tek projekti i restaurimit të muzeut etnografik, ka një afat kohor se kur do të përfundoj? Them se ato edhe 6-7 muaj do vazhdoj situata, me sa jam korrent unë, se ka që kanë. Por mund ketë edhe raste që mund të zgjasi, sepse për kushtet atmosferike, ku di unë në bjenë qiu. Problematikat janë përnishme, nuk e di se sa, por them se brenda këti viti, pjesa më madhe duhet mbaroj. Zoti Sotja, duke qenë se po vim edhe drejt fundit të emisionit, nuk e di, keni diçka për të shtuar? Pa jo, më unë kishe dëshirë që ka në artizanit të pasurojmë, vema të vlerat këtë rinë, se po në hikën komplet. Nuk ka kushti bëjma, njerëzit nuk janë të interesum, i pëlqejnë objektit, po se si bënë, se kush i bënë, ato nuk din gja, asë breziri. Kjo duhet vënë themel gjërave, si të punojmë, si të atrashgojmë, bota i ruan këta, i merë, i paguna, i trajnonë me kurse. Kjo është problem, sepse aji brez pëshuhet, moshe bënë vetën, na do t'i mësejmë në to, po ikën. Kjo është kultura, pasaj, te transmitojmë ne që të shofi huj, si që kemi të veçanë nga to, pëse ndryshon një gjën nga një tjetër, po mendoj që do rregullohen to, sepse janë ato projekte që thash më parë nga organizatët e Kombeve Bashkuara. Keni informacionin nëse nëpër shtëpia qytetarëve thjesht ka objekte që konsiderohen si objekte kulture? Mund them po. Nuk ka shumë, por kam pasur raste që kanë ardhur muze dhe kanë janë drejtu, me thanë, shiko se mu nuk më duhet kjo objekt, ose kjo këmisha, apo kjo breze, dhe mund të amash. Janë qytetarë të nderuar, do thoja, sepse hedhërën qytetit, nuk është sepse sot. Por mund të ishte edhe një thirrje tjetër. Mund bëhet një thirrje, nuk e di, në televizion, apo me një revist, apo ka mënyra, që ne ta bëjmë këte si plan pune që muzet për të pasuru, fare mirë mund bëhet një thirrje, ose mund të ketë një pagesë simbolike, të funksionojë edhe nga ana materiale. Do thoshë unë që ata të sillin. Mund të ketë interes për njëri, por ka një objekt, ka një magje ku diun drurin shpinë, nuk e dim, po ai nuk e bjen kot, se sot ekonomia tregut kërkon edhe. Them se ta lançojmë një ashtu një lloj si mund t'ja tërhekim, duke i shpërblyer. Edhe nuk e di se çfarë fondesh na përkasin, si mund ta zgjidhim. Ta shtrojmë atje do thon. Kjo është një mënyrë për të thith objektin për të prunë muzal. Sepse do përfundojnë e për tregjet e huja. O dhe shkojnë Greqi, o dhe shkojnë, ku dhe unë, ju e dini se që ta kapim sa më shpet. Se di, shala... Shpresim që dhe qytetarët të ndërgjegjësohen dhe në qofë si kanë këto objekte... Po, sepse masa edhe i dinë dhe nuk e dinë vlerën, ashtu i kanë në përshpia, po nuk e dinë që viti, sa, ko, ta shofim si që shtek ka specialist për këtë punë, po
Do më parë, do bëj një thirrje, do si, kush ka objekte, mund t'i dërzoj diku, apo paguat, apo... Unë them se ja vlen t'i thithim se nuk vjen tjetri, kështu, një, dy, tre... Duhet po. Investohet që të tërhiqet? Them se po, se si do gjenë edhe paket, do diskutohet, nuk e di, po... To e në mënyrën. Kam pasur rase, se bëjnë ndërpres, kam, ka ardhur njëri nga Italia, një shok bile që... Në 8 vjeçare kemi qenë shok shkolle dhe kur ka ardhur me pushime këtu, më ka dhuru dy objekte shumë bukur të veçanta, nuk ishin shqiptare, por ishin spanjolle, po dëshira ti të madhe. Për t'ja dhënë muzeut, po më bëni përshtypje se ka po 2-3 objekte shumë bukura dhe ato janë inventarizuar dhe janë atje në fond. I dhuroj, tha, unë i dhuroj qytetit. Bëni përshtypje. Se që nuk kemi një gjuar dhe pastaj i ndrojmë, i marrin me monedha. A i shkredi, erdhe aty, i dha, urdho, tha, unë jam qytetar i kësaj lagje. U boj qefi shumë, po shiko që ka gjindën. Zoti Sotja, unë ju falendroj për prezencën tuaj në emisionin tonë dhe në Drita Televizion. Falenderit juve. Do duaj që përpara se ta mbyllnim, të dërgonim një mesazh ndoshta ndërgjegjësimi për gjithë qytetarët që ti vizitojnë më shumë këto objekte. Sidomos muzeun që edhe po i nështrohet restaurimit. Patjetër, po ti shohim të tregojmë brezit sepse ai brez ka nevojë të ditë kaluar, nga e kaluara, pas ditëve të kaluara, çfarë ku si do ecim? Do i shërbej. Është gur mas guri mi fjalë. Inshallah i shohim gjërat konkrete, si që do bëhen me mas planimetrisë, si mas projekteve që kanë ardhë nga shoqatën. Po, them, unë jam shumë optimist. Do ndryshoj faqe nga muzeu, do bëhet pik nevergjike, të në kavaj. Pastaj në takon gjithë neve që ta bëjmë atë, ta shtrim hapin gjithë qytetin, mos ngelim i vetëm aty. Duhet punë, shpresojmë, brezgjiri e kam dorë. E pa tjetër, shumë faleminderit për prezencën tuaj. Faleminderit juve. Të nderuar të shikuesh, ky ishte emisioni përgatitur për ditën e sotme. Ne do të shikohemi në emisionet e tjera. Ndërkohë, unë dua të falenderoj edhe një herë Zotin Sotja për pranimin e tij në emision. Patëm sot ftuar përgjegjësin e trashëgimisë kulturore dhe turizmit pranë drejtorisë kulturës së qytetit të Kavajës. Ne do të shikohemi në emisionet e tjera. Ndërkohë, ju vazhdoni të ndiqni programacionin e Drita Televizion.